Unë jam e Mirjana Sako, kretarë e bashkisë të Durësit, por dhe kandidatja e Parti Socialiste për bashkinë e Durësit. Ky të që kemi mbyllur, ka që një të reveqarë që ka pasur sfidat të mdha, të kryzuar a me njëra tjetërën, sepse vetëm disa muaj pas tërmetit, rastet e para të pandemis bën të mundur që të frenoj gjithë puna dhe gjithë procesit duke bërë sfiduese dyherë punën e institucionit të bashkisë të dursit. Me gjitha të në këtë mandat kemi një bilancë të jarëzakonshme me programin e rindërtimit, kemi bërë të mundur strehimin e qindra familjeve të cilat kanë humbër banesat e tyre, duke pasur një bilancë në bishtatë qindë shtëpit të ndërtuara. Kemi bërë një punë të jarëzakonshme me programin e infrastrukturës arsimore, ku sot 8.000 zënës dhe mësues bëjnë mësim në kushte bashkohore me 90 objekte super moderne të infrastrukturës, të infrastrukturës arsimore. Nga nga tjetër, mandati që sa po mbyllëm nuk ka qënë një mandat vetëm i programit të rindërtimit, por ka qënë një mandat ku ne kemi shkelur në gjdo rrugë, në gjdo lagje, në gjdo shtëpi të qytetit të dursit për të gjuar halët problemet, shqetsimet e banorve, dhe kemi bërë të mundur që uh, në durës të kemi disa uh, ndryshime dhe disa përmirësime të qytetit, sa i takon infrastrukturës të ndryqimit publik, uh, duke bërë të mundur ndryqimi e gjithë qëndrës qytetit, por edhe pjesëve të shkozetit dhe plajit dhe zonave të tjera turistike. Uh, kemi mbjell në 3600 pëmë në qytetin tonë, sepse duham që durës të jetë një qytet më i gjelbruar me hapsira publike moderne dhe uh, me një mjedis sa më të pastor. Uh, Sfida jonë tjetër ka qënë pastrimi qytetit, dursi është kërë qytetit turizmit sa i takon gjithë uh, Shqipëris dhe pa tjetër në duham që tjetë një qytet më i pasër dhe për këta arsye kemi bërë uh, investimet të infrastrukturës uh, uh, të pastrimit duke bërë blerin e koshave dhe fillimin e konceptit të diferencimit të mbetjeve në qytetin ton, por nga nga tjetër kemi ndruar tërsisht dhe flotën në mënyrë që shërbimit jepet uh, më i shpet dhe tjetë më efikas gjatë kohës së sezonit turistik edhe pse jo gjatë gjithë vitit. Kapitulli që do të hapim së bashku është një kapitull shumë i rëndësishëm në transformimin e qytetit tonë. Me mbështetjen e kryeministit Rama, ne kemi projekte madhore në qytetin e Durrësit. Marina turistike, projekti i Port Romanos, janë dy porte infrastruktura portuale të cilat do të bëjnë të mundur që jo vetëm të zhvillohet qyteti, por do të hapet një front pune shumë i rëndësishëm për të rinjt dhe të rejat e qytetit të Durrësit. Në 4000 uh, profesionistët të cilët dalin nga shkollat tona profesionale, do të t'jen të parët që do të përfitojnë nga këto projekte madhore. Nga anë atjetër, me sportin e kemi kure fjallën e këtit mandati 4 vjeqar, projekti i madhi stadiumit të dursit do të bëjtë mundur që të rikthejt vëmëndja në, në sportin dhe gjithë tifozat e të utës dhe gjithë tifozat e ekipit ton të bëjnë të kënë një infrastruktur moderne ku të ushtrojnë ata aktivitetin në sportiv. Nga në tjetër, të rind dhe sporti do tjenë kërë e fjalla, fjalla e punës për 4 vitet e arshme, Sa i takon infrastrukturës sportive, kemi filluar një projekt shumë të rëndësishëm, rehabilitimin e parkut të vala, kemi uh, ekoparkun në cilin do fusha multidisciplinore sportive dhe cili shumë shpejt do të hapet për uh, për gjithë komunitetin e zonës, por dhe jo vetëm, për gjithë qytetarët e dursit. Rekonstruksioni Palatit Sportit është një projekt tjetër ambicios që duham të zhvillojmë në qytetin tonë por dhe do të kemi dhe terrene sportive në gjitha njësit administrative, duke mos konsideruar vetëm dursin si qëndrën e sportit, por të gjitha administra... njësit që nga ishme i Manza, rashbulli, Katundiri dhe uh, Sukthi do të kenë terrenet e tyre sportive dhe kjo do të jetë një sfid e mandatit që vjenë. Sektori bujësis është një element tjetër shumë i në rëndësishëm pjesë e programit të drejtimit të bashkisë. Dursit për mbështetje e enfermerve, sepse në njësi ka shumë enfermerve të cilët kanë të ardhurat e familjes e tyre me bujësin dhe ne duham të bëjmë të mundur dërtimin e infrastrukturave të posashme për të ndimuar këto sektorë. Sa i takon zhvillimit urban, sfida që ka pasur dursi gjatë, kërësi gjatë sezonit turistik për trafikun, duam të zhidhi me projektet madhore që kemi me ndërtimin e parkimit publik, por edhe me unazat e qytetit të dursi, të shumë me shumë pun të tjera, do tjenë kërë e fjala kure fjala e drejtimit të bashkis për mandatin 4 vjeqar, por unë juftoj të gjithve që të mbështesni këtë program, të mbështesni partin socialiste për drejtimin e bashkisë të dursit, si një forcë se cila është gjithë përfshirëse, ku qytetarët nuk janë vetëm dëshmitarët të transformimeve, por janë protagonistë të saj. Të ndëruar qytetarë të tiranës, edhe pak ditë në ndajnë nga zgjedhjet vendore të datës 14 maj se cilin nga ne ka në dorën e ti mundësin për të sjellë ndryshimin e shumë pritur në Tiran. Një nga arsyet, pse shumë qiftet të reja me fmi të vejgje lërgohen nga Tirana, është pikërisht mungesa e infrastrukturës arsimore. Pavarësisht se janë vjellë taksa pa fund, kopshtet, qerdet dhe shkollat në Tiran nuk ofrojnë kushtet e duhura dhe të nevojshme për të zhvilluar një proces në zënjeje për fmi e tanë. Projekti i Belind të këllicit dhe ekipit të këshiltarve të koalicionit bashk fitojmë është një alternativ dhe një mundësi për të pasur zhidhje më të mira, pikërisht për infrastrukturën arsimore për fëmijët tanë. Asë një lagje në Tiran nuk do të ngjellet pa qerdhe, pa kopshte dhe pa shkolla. Mësimit me turne do t'i vi fundi pikërisht me këtë projekt të per ambicioz për të patur shkolla, kopshte dhe qerdhe në gjdo lagje të Tiranës. Si realizohet kjo? në përmjet taksës e infrastrukturës e cila duhet vendosur në shërbim të qëlimit për të cilin mblidhet dhe një kohësisht 3% që i strehimi social do të shkoj për të kryuar ambjente të reja për qerde, kopshte dhe shkolla. Pavarësisht aftësive të mësuesve apo të edukatorve, është e pamundur që me këtëm popullim dhe duke mos ofruar kushtet më bazike të zhvillohet një proces më simdhënjeje normal. Një tjetër pikë e cila është pritur shumë mirë nga qytetarët e tiranës, është pikërish transporti publik falas. Aktualisht të shërbim e përdorin nbi 200.000 banorë të qytetit të tiranës. Por, me një rinovim të flotës a autobuzve dhe një kohësisht me ofrimin falas të këti shërbimi, synojmë incentivimin e përdorimit të transportit publik në mënyrë që edhe trafiku të mos jetë më ka që rënduar në tiranë. E një tjetër zgjidhje që vjen pikërisht për lehtësimin e trafikut në qytetin e Tiranës është në nënkalimi në sheshin Skënderbej. Ky projekt, i cili ka një kosto minimale dhe synon të realizohet për 18 javë, nuk do të prekë sheshin aktual dhe asë parkimin në nëntoksor, por do të reduktoj në mënyrë të ndjeshme trafikun në dy bulevardet kryesor dhe në rrugët kapilare që të qënjë të. Projekti i Belin Këllicit dhe ekipi të kshiltarve të koalicionit bashkëfitojmë. Ka një zgjidhje edhe për biznesin e vogël dhe të mesëm. Ne ofrojmë reduktimin me 30% të taksave vendore dhe 50% të tarifave vendore. Ky projekt synon të lehtësoj barën fiskale për bizneset e vogla dhe të mesme në mënyrë që të hapen vëndet reja pune dhe një kohësisht të nëzitet formalizimi i biznesit të vogl dhe të mesëm. Si në e dy fmive, jam shumë e shqetsuar që ajri në Tiran përmban 20% më shumë grinta kancerogene se sa lejohet nga standartet Europiane. Për këtë, ne ofrojmë 500 oazet të gjelbra në të gjitha lagjet e Tiranës, të cila do të shërbejnë si hapsira shlodhëse për moshën e tretë, do të shërbejnë si hapsira socializimi për fëmijët në një ko kur teknologjia po, pre po prevalon bëjithë shka, por një kohësisht dhe do të përmirsojnë cilësin e ajrit në Tiran. Pra nda juftoj të gjithve që në datën 14 maj të drejtohemi të gjithë qëndrave të votimit dhe të zgjedhim alternativën më të mirë, e cila për kretarin e bashkis vjen me Belin Këllicin dhe për parlamentin e vogël atje ku merën vendimet më të rëndësishme lidur me taksat e qytetarve, lidur me jetën e qytetarve të Tiranës, të votojmë numrin një që është pikërish koalicioni bashkëfitojmë. Thank Mirë dita, të dashur migjë Dasha jam Dasha Mirëshej i Aleancës Progresiste Lëgjëkë. Numëri 10 për, për sensin praktik të gjërë. Më do votohet me, me këtë loj sigle në zjedhët e 14 majtë. Numëri 10, Aleancës Progresiste Lëgjëkë Dasha Mirëshej. Po e shkaroj këtë me gjë janë borë një shumë listash, të ndryshme dhe qytetarët mund të ngatarohet. Pse do të votohet Alianza për Progres, lëgjëkëja, numri dhjetë? Themë sepse bim kemi hap një dritarët re, një adres të re politike, që është ndryshme nga tjerët. Ne jemi pjesë e obozites, por gjykojmë që këtë rallë obozita duhet jetë një harki madhë plural, që të përfshi nga krau i djatë po e zinë partit tradicionale, konservatore, po fuz vetën këtu u po deri dhe ke alamësat e majta, progresiste, ke individ të cilët nuk i pëlqenë më partia socialiste, më njëra si ka qeverisur, Edi Rama, për të të vërtet, dhe duhet votojnë që t'i japim shpres, jo thjesht për zgjellet administrativet, kësa e radhe, për po t'i japim shpres edhe për zgjellet politike në basë dy vjetëve. Gjykoj që opozita ka gjithë problemet e veta, Por, me gjitha të, ne në bashkojnë dy gjërat në laje në këto të gjithë. Në bashkojnë dëshira për të larguar nga qeverisja, qeverin e korruptuar të Edi Ramës, një e para, dhe këtu kjo është e mërusi i përbashkët, i gjithë partive tonë, panëvërsi se me dojmë dryshe nga njëri tjetëri, panëvërsi se shpesherë jemi e rival me njëri tjetëri. Në bashkojnë pasaj, aty ku është një kandidati vetëm, sigurisht ne mbështesim kandidatin e opozitës shqiptare. Edhe aty ku mund të jenë 2-3, do të gjithë se ku shqytetarët përsa janë të lirë të bëjnë të e vetë-vetë. Por gjithmonë në kraun opozitarë. Ne e gjykojmë që ka ardita për të ndryshuar këtë shqeverisë. Jo vetëm në nivelin qëndror, por edhe në nivelin lokal. E di gjë është e vështirë, sepse jemi larguar nga zgjellit herën tjetër dhe kjyka ka qenë një gabimi madhë. Ligi që u bë, edhe atë nuk qemë në reforma administrative, dhe kjyka që e një gabimi, dhe u janë prej atyre që i pranoj gabimet që janë bërë gjatë saj rrugë. Por me gjithë kushtet e vështira, me gjithë pa mundësin për ta ushtruar popull i shqiptarë gjithë drejten e vetë demokratike, unë them që janë shansët këtë rralë për të pas një fitore. Një fitore të madhe, sepse ta thashë e mbështetër, jo më shumë kë alternativa që po bjen, por sepse e kanë bush kupën, ta thash kjo qeveri që ka qenë. Dhe. Plusin si në pushtetet lokale e kam pasur të gjithë fushën e hapur, 61 bashki, 61 kshila bashka, të gjithë të tyre. Në qovë se jeni të kënajur, të dashur qytetarë, vazhdoni e votoni, po unë them që pëthuj se gjithë Shqipëria ka probleme, nga të të qenë të natyrës urbane, të natyrës rurale, sepse të shi i bashku në bashkë, të dyja dhe dhe qytetet edhe zonat rurale, që që ka ardhita për ndryshimin këtu në pushtet lokalë, por një që të regulojnë punët e qyteteve dhe të shadrave të Shqipëris, por ka arë një kosi që dita për dhëmë dhe një sinjal për te i këtyre zjedheve, për zjedhe të arshme politike që orojt jenë sa më shpet që Shqipëria të ketë një ndryshim. Por të duhet ketë një ndryshim të vërtetë, prandaj ndaj parula jonë si Alianca Progresiste LGK është nuk mi rotacioni, që po të njëtët njërës, shkojnë, vinë, rotulojnë, brënda vetës, Duhet ndryshim, dhe ndryshimi ka nevoj për ta thash për forësa të reja, për ide të reja, për njërës të ri. që që ne do më shtesim gjdo gjë që është e rejë në këtë fushat. Gjdo gjë, gjdo kandidat që bjen një ide të rejë, më nga krau opozitarë, pas një lojë para gjukimi, eh, se i kuqë kush, ku që ka zjedhë kjo grupë apo a i grupë tjetër, pse? Mendojmë që këto janë e ardhëmja, këto duhet jenë, si të thushë, grupi politikë që do drejtoj opozitën shqiptare nga 2015 dheri në vitin 2000, nga këo, 2023 që sot dheri në 2025, për të bërë bër atëherë me gjithëmën një ndryshim radikal në të gjithë politikën shqiptare. Pra nda juftoj dhe njëherë, votoni në shqipas dëshirës tua, jemi demokraci, po votoni nëmri dhjetë, Alianca për progres LZK Dashamirshej. Do ju përgjigjim si që kam bërë me konsekuens për 30 vjetë, dhe me thënë me gjithë mundësit, jo të minjat për gjithë grupit që kam për qarkë për ndryshuar diqka. Ju falim derit. Mua më qëjnë Alex Bala, jam kretari i shëqatës të përndjekur e politikë Degër gërshkimarë. Sjelë sot këtu mesajin e të gjithë të përndjekurve politik të zonës e imarës, ju bëjësirje që të gjithëve që të marim pjesë në votimet e datës 14 maj, të gjithë se është një, është një e domozdoshme për të gjithë i Marjotot të kontribojnë të gjithë për të deklaruar vetën e tyre si antar të deklarimit të fushatës elektorale në Himar, jemi shtresa më e prekur politike në të gjitha drejtimet që janë bërë në daqë në fushën e, e grabiteve të pronës, në daqë edhe në, në aspektin e, e e deklaruar që kemi patur neve si shoqat të pëndekur politik që kemi kaluar në rrugën politike të sistemit që ka qenë një më pashëm. Neve nuk mund të paragjukojmë sot për kandidatin Fredi Beleri, që kjo kandidon si, si kandidat antar bashkje. Po për anën tjetër, e neve kemë mund të paragjukojmë. Por i bëjmë thirje gjithë himarjotve, të, ku janë në, në diaspor, ku do që të jenë të larguar, të mblidhen dhe të bëjmë të vinë himar për të deklaruar vetën e tyre dhe të kontribojnë për kandidatin Fredi Beleri. Unë, sekretari shoqatës të përndekove politikë Aleks Bala, marë pjesë edhe si uh, kandidat i kshilit bashkjak. Unë jam zëri i juaj, uh, i zëri i himariotve, zëri i drejtësis, jam i pa kompromentuar në, në drejtimin tim do grë zërin tuaj ku do që të jetë për të bërë një diçka më të mirë për himarën. Himara ka nevoj sot për njerës që të të përfajsojnë dhe të të bëjmë himarën ashtu si që ka qënë. Nuk duhet të jemi më të presionuar, duhet të jemi të lirë, të votojmë të lirë, të gjithë të jemi së bashku për një qëllim për himarën e bashkuar për të gjitha në gjitha vënd, në gjitha aspekt të Shqipëris, duhet të jenë votat e lira të drejta dhe të ndershme. Si shoqat e të përndivrë politik, për sëri, ju bëjthirje të gjithve bashkëshatarve të mi, himariot, sepse ka ardhur koha të deklarohemi e të themi të vërtetën. Bolë kemi vuajtur në Shqipëri të gjithë si Shqiptarë. Kemi vuajtur jazakonishë dhe sot ka ardhë momenti për, për një për një himar të pasër, për një Shqipëri të amam që e kërkojnë brezhi i të arshme, brezhi i familje të tanë. Bolë, po, ju lutem të gjithë të deklarojmë të gjithë së bashku himarën e pasërt. Kudo që të jemi, me respekt, ju flasë, nga ana e shëqatës të pëndikurve politikë, në këtë drejtim të jemi të gjithë mirë njohës për të gjitha qëfar jemi dhe të jemi vendishëm për këto që bëjmë. Me respekt, Alex Bala. Të nderuar bashkë qytetare, bashk qytetare, unë që e Marlin Qori dhe jam kandidat i Lëvizjes bashkë për bashkinë e tiranës. Unë do të kandidoj si kuretar bashkije, ndërko që i 62 gra e burra përfajsues të komunitetit dhe të profesioneve të ndryshme, do të kandidojnë për këshillin bashkjak të tiranës. Tirana dhe Shqipëria për shumë vite, gati 32 vite, janë qeverisur në mënyrë të korruptuar dhe nga njerës jo kompetent, të cilët në gjdo moment të ditës të tyre të punës, kanë menduar vetëm për interesat e tyre, interesat e familjarve tyre, interesat e klientve tyre dhe interesat e oligarkisë ekonomike. Kjo e ka bërë Tirana dhe Shqipërinë tonë, vënde gjithë një më pak të jetueshme. Lëvizja Bashk vje në këto zgjedhje si rezultat i një aktivizmi gati 12 vjeqarë. Për 12 vite, ne imi angazhuar bashkë me qytetarët, me punëtorët, me studentët, në luftrat të panumër të shoqërore për të drejta në punë në universitet e në, e në jetën shoqërore. Në këto zgjedhje, ne vim jo vetëm si një forcë e re politike, por edhe si një parti e mirë organizuar dhe me mbështetje në shtresat të gjera të popullësis. Në bashkin e tiranës, në cilën kandidojmë këto zgjedhje, ne do të qëmë për para një program me 10 pika, pikat kërësore të cilë do të ishin hartimi i planit ri urbanistik që sheme për parësi mbrojtjën dhe rekuperimin e hapsirës publike. Ne duham që Tirana të ketë më shumë parqe, më shumë terene sportive, më shumë këndë lojrash, por edhe trotuar më të gjerë se ato që tashmë egzistojnë janë vërtet të pa përdoshëm. Tirana duhet tjetë qyteti hapsirës publike dhe jojoj kullave të oligarkëve. Tirana duhet ketë një sistem arsimor të duhur. Tirana sot i mungojnë 20 shkolla dhe ne kemi në plan që në 4 vjeqarin e parë të ndërtojmë 20 të tila, të reja plan njën për arsimin në në edhe që fëmijët të kenë mundësi të rrinë në shkollë në orën 16 apo 17 të ditës, sepse kësisoj do të mund të mirë edukoheshin në shkollë të bënin detyrat, në shkollë të, të luanin, të argëtoheshin, të shoqërizoheshin, të kishin mundësi të... Si të ashtë, të bëni një jetë vërtet të shëndetshme. Nga nga tjetër, tirana e sot me vuan për ujnë e pishëm. Në programin ton, egziston mundësia për të bërë investimet e duhura në mënyrë që qytetarët i tiranas mos kenë më nevoj të ablen ujnë, por të pin nga rubineti i tyre. Nga nga tjetër, tirana e shqytet shumë i shtrejnë për banuar. Si pas statistikave, një qift i shtresës së mesme nuk mund të blej sot shtpi, sepse do duhet mërë të një kredi, kredi dhe atë kredi do duhet të ashkluen për 20 vjetë, dhe për 20 vite, për 20 vite duhet jeton të nën pragun e varfrisë. Programën një për strehimin nën kupton që për mes masave fiskale dhe ndërhyres një kompanije publike në treg, të ullim seriosisht qmimin mesatar të shtpive dhe qirat e shtëpive. Nga në tjetër, tira është qytet shumë indotur si pas statistikave zyrtare të ekspertve edhe ndërkomtarë. Në Tiran vdesin rreth 3.000 qytetar qëto vit nga sëmundjet të cilat shkaktohen nga ndotja e aerit. Kjo vjen edhe si rezultatin ndërtimeve pa kriterë, edhe si rezultatin një trafiku në Ne do të zgjidhin problemin e trafikut në Tiran për mes wash, investimit dhe dhenjës për parësi të transportit publik. Ne do të dërtojmë linja dedikuar autobuzësh, ne do të bëjmë shërbimin e autobuzëve që dhe cilësor dhe i përbalueshëm për të gjithë. Sigurisht, ne nuk premtojmë dokra, për ne shërbimi i transportit publik duhet jetë faljas për disa kategori shëqërore, për pensionistët, për studentët, për familje që marim dhime ekonomike, për të papunët e kështu me rafë, nërko të gjithë tjere do të kenë mundësi të uthtojnë me një bilet 20 lekshe, e cila do të vlej me orë dhe jo thjesht me, jo me autobus. Tirana, ka mundësi të shëndrohet në një promotore të zhvillimit qëndrueshëm anë e banë Shqipërisë. Sot Tirana është një gjungëllë e rrethuar nga shkretira. Ne duan të shëndrojmë Tiranën në një qytet të mundësive ekonomike, në një qytet të zhvillimit qëndrueshëm, në një qytet nga i cili nuk largohen të rinjtë, po kanë mundësim të punojnë në profesionin e tyre që kjo të ndodhë, duhet që tiranat qeveriset nga njerës të ndershëm, të përkushtuar, serios, me guzim për të përbalur me problemet dhe shkaktarët e kjure problemeve, dhe një të përgatitur intelektualisht. Unë besoj se Lëvizja Bashk i ka të gjitha këto mundësi, i përmbush të gjitha këto kritere, ndaj do t'juftoja modestisht të në mbështesnit në datën 14 maj. Unë që e Marlin Qori, jam i pari numri një në fletën e votimit për kryetar, nërkoj që Levizia Bashk është numri 36 e fundit në fletën e votimit për këshillin bashkjak. Ju faleminderit.